Hajde ma mi këtu dhe na thuaj pse qan kjo vajza jote kaq shumë, është ndjeshme, është natyrë artisti? Po, është e vërtet, edhe ka një histori qik të hidhur, prandaj ka emocione. Gjithmonë për ditë lindje është dhuruar një mikrofon nga jati. Në moshën 12 vjeçë ju ndalua sepse ai bëri aksident, ngeli i paralizuar edhe kjo do me patjetër babi vet nga krevati ta shikoj me mikrofon. Shikoj në kamera babi dhe thuaj diçka të bukur që ai të gëzohet edhe ti shtohet jeta. Babi, ashtu siç më ke lumturuar ti mua, duke më dhuruar mikrofon pra që unë të nisja rrugën time të muzikës, ashtu dhe unë dua të të fal një buzëqeshje shumë shumë të madhe, një lumturi shumë të madhe, duke më parë nga ekrani siç ka qenë dëshira jote që kur unë kam qenë e vogël, të dua shumë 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 fare. I'll be cold as a stone. Përshëndetje. Si e? Se kje emre? Unë quhem Daniela Bunti dhe vi nga Durrësi. Okej, Durrësi, bravo. Çka na ke përgatit Daniela për sot? Kam përgatit këngën e Jessie Jane, Nobody's Perfect. Yepy girl. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, and it won't listen, and there's always something messed up. Yeah, I forget about the consequences, for a minute that I lose my senses. And when the heat of the moment, my mouth's outgoing, the words start flowing. Oh, but I never meant to hurt ya. I know it's time that I learn to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned. I hate that I let you down. Vokal i fuqishëm dhe prek dhe notat larta dhe kjo nuk është e lehtë për të bërë, por gjithmonë është e njëjta gjë që mungon kontrolli. Do të thotë që talenti është aty, ndoshta dhe i madh, por eksperjenca është zero. Dhe jam i bindur që ti s'ke kënduar kurrë. Megjithatë, unë jam vetëm një, të duhen tre po. Më fal, nuk mundem të them po këtë herë në X Factor. Më fal! Shoh në grup, kështu që për mu është një... Një po! Po! Faleminderit shumë! Unë jam Antigona Peka nga Tirana. Antigona, çka na ke përgatitur sot? R.I.P. Erita Orës. You used to see her days are over, baby, she's over. I decided to give you all of me, baby, come closer, baby, come closer. I'm ready for ya, hit 'em up, switch it up, put 'em on, zip it up, let my perfume talking to your sweater, still be there soon. Sooner the better. No option for you say no. I run this game, just zero. Follow my lead, what you waiting for? Throw it all behind the side. Tonight is your night.
Me qenë se je shumë e lezeqme, shumë e këndshme, kësha pas qef që ti në tardhëmën mos mundohel me vazhdu me punu, edhe mos hekdor. Mirë po duhet shumë punë, edhe rritesh akoma. Kështu që është jo nga unë, po më vjen shumë keq. E kam shumë të vështirë, but... Jo, nuk mund të them po. Ke marrë ndërkaq dy jo, kështu që sado kur ajo që të t'japim unë dhe Albani, është e pamundur që të jesh pjesë e këtij edicioni. Pun. Si e ke emrin edhe njërë? Ardiona Dërmoku. Okej, okay, qëfar do këndosh sot? Passenger Let Her Go. Nuk është që nuk më pëlqeu, më pëlqeu dhe më besoj që ti ke talent, thjesht besoj që nuk është ky moment i jodhje, pak e re, dhe duhet akoma dhe pak kohë për të formuar si një këngëtare. Mendoj dhe për këtë do t'jap një jo, por mere si kuraja dhe fuqi për të vazhduar, për të punuar, sepse ti është shumë e re dhe ke kohën e të gjithë botës, okej? Okay? Për mua, po. Unë të më po, unë të më po, sepse të më po, se ti ki mu përmisu, ma e fjallin që të përmisu është. Ndë. Do të më po.